Altin Morina, efektivi Irenea, si arrestuar të martën, me mbi 100.000 euro në makinë, dyshohet të ketë lidhje të forta me antar të grupit të Ervis Martinajt, i zhdukur që prej gushtit të shkuar. Burime të sigurta nga grupi hetimor thanë për ABC News, se 8 ditë para se të prangosej, 43-vjeçari Morina është parë në praninë një të afërmi të Ervis Martinajt. Oficeri Irenea dyshohet se e mbronte atë nga ndonjë atentat të mundshëm. Gjatë kohës që mbahej nën vëzhgim, ai është parë edhe nën shoqërinë e personave të tjerë të skeduar, për të cilët dyshohet se kanë lidhje me atentatin në Don Bosco. Hetuesit mendojnë se Morina është i përfshirë në trafikun e heroinës dhe kokainës dhe i lidhur me grupe kriminale që operojnë në Tiranë, Elbasan dhe Shkodër. Nga vëzhgimet e forcave operacionale ka rezultuar se 2 orë para se të prangosej, Altin Morina ishte në Elbasan ku dyshohet se ka dorëzuar një shumë parash të personave të skeduar nga policia. ABC News mëson se para se të arrestoi, Morina ndodhej në mjetin Audi me një punonjës të lartë të një agjencie ligjzbatuese në vend me të cilin janë ndarë te kodra e diellit. 43-vjeçari Morina kishte lidhje edhe me Kreshnik Halilajn, i arrestuar një vit më parë për arsenal armësh dhe kokainë. Në atë kohë efektivi dyshohet se ka fshehur provat duke thënë se kokaina e gjetur në shtëpinë e Halilajt ishte miell. Pas arrestimit, Altin Morina është pyetur nga grupi hetimor, por nuk ka pranuar të jap shpjegime lidhur me origjinën e 113.000 eurove dhe parat e tjera që ju kapën në makinë. Morina kishte 17 vite që ishte pjesë e policisë së shtetit. Në 2015, teksa ishte i punësuar te forcat e ndërhyrjes së shpejtë, njëherë as i punonte edhe si bodyguard në një lokal nate. Në atë kohë është përjashtuar nga policia pasi gjatë kohës që ndodhej në lokal është përfshirë në një konflikt dhe nuk ju bind kolegëve të policisë për të shoqëruar. Me vendim gjykate, ai u rikthye në polici brenda vitit 2015 së fundmi, para se të arrestohej. Morina mbante detyrën si shef stërvitjeje në Renea.